Nëse na vjen një mundësi, kë do shpëtojmë? Të shpëtojmë Rogertin. Pse s'zgjedh Rogertin, mami? Pse ti do më shpëton, ju do më shpëton, në njëri nga ju do më shpëtonte mua? Atë në të qëri, më. Ua? Pse më kot përqafohemi ne? Po, po unë rri me Kristin. Po pra tani që rri me Kristin, ajo dyshon, thotë, po ja dhash Kristit, po ja dhash ty. Ti, ajo Kristi, Kristi hiku grupi tjetër, se kujt te Kristi? Unë mendoj që Kristi s'ka nevojë të shpëtojë. Bukur. Edhe ajo më tha mua, unë ta çoj ty. Nuk kam nevojë të shpëtosh. Pra, gjëja duhet të jetë. Se një gjë nuk kuptoni ju. Jam ca. Ne. Po, ju. Ju e kuptoni, e kupton po doni me qenë të sigurt. Janë të lojtar. Ti, Kristi, Selin. Ah, kush është tjetër? Nejse, po marrim ti, Kristi dhe Selin. Ti ju keni dalë nëpër nominime, keni tregu që ju jeni Po, të fortë. po. Tani ju, me që ju jeni të fortë dhe pretendoni që ju S'ka i bani nevojë, më mirë mos e vazhdo. nominimet se sa të tjerët, Po. ju duhet shpëtoni Njerëz, më të dobëtit fillimisht. Njerëzit tanë. Ju shpëtoni njëri tjetrin. Kur? E ku është kjo pastaj? Kur, më thuj. Se tash i duhet me ty tamam. Kur? A po prit se mbaj mend se ka qenë zinxhiri i Po them. fundit, ama.